fillimin korrikut zakonisht përcillet me mobilizimin për fillim sa më të mbarë të fushatës së korrjeshirjeve. Në praktik të kësaj fushate në komunën e Gjilanit janë bërë të gjitha përgatitjet, ka thënë drejtori i drejtorisë së bujqësisë Ramiz Ramadani. Në lidhje me procesin e përgatitjeve të përgjithshme, ai ka bërë të ditur se janë marrë masat e nevojshme nga institucionet që drejton, përfshirë edhe marrëveshjen me autokombajnerët. Është emëru komisioni për korrjeshirje. Komisioni është 5 antarës, 3 antarë janë të drejtërisë bujqësisë, në bazë detyrave zyrtare që i kanë, dhe 2 antarë të tjerë, njëri e përfason drejtërinë e sigurisë dhe emergjencave dhe një përfasues i kombajnerëve. Nga kjo datë, kur e veç është emëru komisioni, kemi fillu përgatitjet, me datën 22 është taku komisioni dhe kemi përpilu planin dinamik të aktivitetëve, dhe nga data 27, 28, 29 dhe 30 qershor janë vizitu të gjitha autokombajner nga komisioni, janë përcjellë rekomandimet, është vlerësu gjendja teknike e tyne, përpasusi i sigurisë dhe emergjencës i ka përcjellë rekomandimet për furnizim me aparate për siguri kundër zjarrit, servisimin e tyre e tjerë. Jemi taku me të gjithë kombajnerët, ku edhe një herë kemi vlerësu gjendjen e përgatitjes së kombajnave dhe i kemi diskutu kushtet e korrjes, besoj që nga dalë po afrohemi drejt përgatitjes finale të fillimit fushatëve korrjeshirjeve. Si pas drejtorit të bujqësisë në Gjilan, rendimentet e grurit këtë vit bazuar në vlerësimet paraprake pritet të jenë të nivelit mesatar. Rendimentin këtë vit do të jetë mesatar, nuk i kemi rendimentet të vitit kaluar, nga se kemi pas një pranverë të thotë, po shirat që i patëm para pak kohë, besoj që sa do kudo e kanë gjallë. Kryesisht pritet një rendiment mesatar, jo rendimente e rekorde, por ne do të mobilizohemi që se cilin kokër të grumbullë. Me qëllim të sensibilizimit të qytetarëve në përgjithësi, fushatës i është bashkuar edhe Drejtoria për mbrojtje dhe shpëtim në funksion të marrës së masave të nevojshme për parandalimin e zjarreve eventuale. Vetë drejtori kësaj drejtorie Enesar Kadriu ka deklaruar se ky mobilizim ka ardhë si rrjedhoje nevojës për kujdes të shtuar gjatë muajve të verës gjithësisht fushatës së korrjeshirjeve. Ne kemi fillu fushatën sensibilizuese për në kontër zjarëve fushore dhe malore. Në ditët në vazhdim do dalmi edhe në teren që të jemi sa më afër qytetarëve. Andaj, kërkoj nga qytetarë që në ndimojnë në parandalimin e zjarëve, ata me një telefonat e tyne, ndoshta shpëton një fshat apo një pjesë të komunës nga zjarët. Telefonat janë pa pagesë. Fushata e korrjeshirjeve në komunën e Gjilanit, sipas drejtorit të bujqësisë Ramiz Ramadani, pritet të fillojë gjatë javës së ardhshme dhe do të vazhdojë deri në përfundim të tyre.